Është çelur mbrëmjen e së mërkurës, panairi I Librit në Durrës ka shënuar dhe një incident. Muxhahedinët e Mek kanë protestuar përpara një tende, me pretendimin se ata janë terroristë dhe agjentë të regjimit iranian, duke kërkuar largimin e tyre. Muxhahedinët rrëzuan librat si dhe tentuan përleshje fizike, por u ndaluan nga policia. Librat që Muxhahedinët kundërshtojnë janë Kurani, Qerbelaja e Naim Frashërit, Dëshmitë e ish Muxhahedinëve mbi terrorizmin Muxhahedin, Rubairat e Omar Khayamit dhe antologjia e poezisë perse. Ndërkohë për të incidentit, shumë vizitorë u drejtuan tek tendat, ku shtëpit botuese sollën për lexuesit dhjetra tituj të letërsisë për të rritur dhe fëmijë. Panairi I Librit do të presë çdo mbrëmje në shëtitoren Taulantia, vizitorë të cilët dëshirojnë të njihen me titujt e rinj, por jo vetëm. Deri në datën 21 gusht të pranishëm në çelën e Panairit, ishin edhe ministre e kulturës Elva Margariti, kryetare e bashkisë së Durrësit dhe Petri Tymeri, kryetari I shoqatës së botuesve shqiptar.